Selam aleyküm hoc. Un fal thot pes kohët e namazit. Por ndonjëherë për toka me u fal. Si ta heq këtë përtaci? Aleikum salam wa rahmetullah. Të këshilloj të meditosh në shpërblimin e madh që e pret besimtarin botën tjetër. Kush i fal pes vaktet e namazit, i premtohet atij xheneti. Në xhenet ka gjëra që syri nuk i ka parë. Veshi nuk i ka dëgjuar, mendja për to nuk të ka shkuar. Kështu që medito daljen para Zotit gjithësisë. Puna e parë për cilën do të pyetemi është namazi. Falja namazit është lidhje e robit me krijuesin e gjithësisë. Është shkak për mirësi të shumta. Dhe mendoj që nëse ti mediton pranë shpërblimin e madh, mediton me daljen para Zotit gjithësisë. Mediton dhe se është lidhje me Allahun e lartësuar, me lejen e Zotit gjithësisë, do të bëhesh pra prej atyre që do t'jenë korrekt me namazin dhe nuk do të ndjejnë më përtaci. Zotit rujt.